Dhe tani, zonja dhe zotri, kemi arritur në momentin duke bërë edhe kështu publikimin e top listës. Do të shohim edhe kush do të jetë fitues i top listës. Dhe këtu, tek unë, ka edhe një zarf dhe që zgjedhim, shohim dhe të verifikojmë se kush është fitues i top listës së revistës Zhurma. Atëherë top lista Zhurma zgjedh fitues Elita 5 dhe ftojmë në skenë bendin Elita 5 nga Maqedonia për të marrë këtë shpërblim. Urime, urime dhe statuja për ju. Faleminderit shumë. Shfrytëzoj rastin që ju përshëndes të gjithëve, që ju falenderoj për këtë dhuratë. Falenderoj edhe familjet tona që na kanë dhënë edhe na japin përkrahje gjatë gjithë karrierës sonë, gjithashtu edhe adhuruesit e grupit Elita 5, pa të cilët edhe nuk do të ekzistonte grupi Elita 5. Faleminderit. Mirama. Se di pse gjithmonë mas hit popit e shojnë popullorin, mas e mas popullorin së rokin, po nejse. Unë jem Trimërdhomi, kam privilegjë që jam sonte me Nora Istrefin, ku të ti prezentojmë nominimet për këngën më të mirë rock. Nominimet janë? Për rock të nominuar janë. Duesit për best rock janë Elita 5. Pa e zgjatur shumë, i falinderit juve që na vlerësuat edhe e vlerësuat mundin tonë. Zonë e zotri, do të ftojmë në vazhdim për të ndarë këto çmime, dy artist humorit të cilët janë personifikuar, njëri si kryeministër e tjetri si Sofia. Ftoj në skenë Adnan Blakun dhe Halim Berishën. Skena për ju. Me shkua? Mirëmbrëma, me zhurmë. Mirëmbrëma gjithëve. U më ronë kështu në veshë se thujnë popë dhe të ronë sy, po jo mu më ronë në veshë që gjithë këngëtarët e përshëndes mamin që s'ka posë ko kretë banisa vetë në kom, po u më tha veç që i ka jam e tishë kësë u në eruj, kretë i përshëndet edhe ata që i kanë shku me ble bure, kam ju pru gjatë spotit, nuk i përshëndet dhe njerë shumë që jënë të rëndësishëm kamermonat. Pa kamermonave që në radio të tërkën s'këshim ujtë, të i kalë dhe drejtë. Na sonte jemi vesh ku që zi. Po kolega haraj mu prezentu se kushon. Ky a flamuri e unë jam shtiza. Ky gjithë mund ngullet në shtizë. Dhe që është diçka interesant që shtizës ka njëherë pëpihet se flamuri levisa, bëtën? Përveshjen tonë nuk përkujdes Naimi. Ndërsa për kravata tonë nuk kujdes Isa Mustafa. Ku a mërë Isa son këtu? Ja ka mërë Ismet Beqiri duke. Kravata ti kena me mandat edhe 2 vjetë tani bëhat e kaltërt, i del. Njëme... Ja këna njësë pej me nëgjesi të lip ku a zhurë ma shovë. Tu shku shkum të santeja, i shko një parti, i këshin pas do kolera. I thëtë ma zhurë ma shovë, tha ju. Ta në që jatë nonin a drejtë këtu. Po bro, në të fakulteti filologi këshin kon të redo. Po shko jo djallë, thë është zhurë ma shovë, ja njësë ajme shovë me nonë, po nëmë nuk më shojti me nonë ta me nonë këtina. E... Na të menu që zhurë ma shofë ka zhurë më ty, po ju përreni shumë qëtë, bravo ju koftë. Po, mu më ka ra rasti shumë me gjithë këngëtartë, kështu kur tinin s'kembre e kalni, për shambëll blero, zdina që ke qenja bruslija në hunërën. Ta kështu qëtë, urtë. Atëherë, pa humë përkohë, vazhdoj me kategorinë dhe Best Rock. Vazhdoj me nominimet. Best Rock. Vjen i shmim shumë i mirë, më se la nëse me u nxehtë se hen çmimi edhe kështu ka kaj vogël. Fitues është ding ding bom bom. Ding ding. Kani her bom bom, kani her ting ting. Fitues është Atifete Jajaga. O magar.
Që është shqiptari, ajo bëll ka fitu, mënuat edhe qëta mja dhone popli. Jo, jo, fitu së është, vim 5 veta në skem, Elita 5. Hajde Elit. Mirëmbrëma të gjithëve, ju falënderit për këtë çmim juris. Fituas duhet të ishin të gjithë ato që ishin të nominuar sepse e meritonin këtë çmim, po ja fati ishte tek ne. Shpresoj vitet e tjera ato ta fitojnë. Ndjehemi shumë mirë që e fitojnë për 100 vjetorin e pavarësisë së shtetit shqiptar. Neve si grup do t'i adhurojmë adhuruesve tonë për 100 vjetorin një album që së shpejti do del në shitje. Faleminderit. Albumi është në duart e kompozitorit shumë të madh që kemi fat që e kemi në grup Virusit. Dhe shpresoj që nga 10 këngë që do të jenë do të kemi edhe 10 hitet të tjera. Faleminderit shumë. Shqiptar. Faleminderit, përshëndetje të gjithë juve këtu, përshëndetje për organizatorin e këtij evenimenti. Faleminderit për ftesën që na e bën. Do të mendoj se do të kalojmë shumë mirë. Nuk është era parë që jeni pjesëmarrës në Zhurma Show. Jo, nuk është era parë, pasi që Ziko ne kemi pas edhe bashkëpunëtor në albumet e para dhe kemi mik të mirë dhe normal që çdo eventimenta i nafton ne jemi të gatshëm që të vim këtu në këtë spektakl. Dhe shpresoj të kaloni bukur. Shpresojmë edhe ne. Faleminderit. Elita 5. Faleminderit për këto fjalë të bukura. Ju përshëndes të gjithë në emrin tim dhe në emrin e grupit Elita 5. Faleminderit. Pikëpara doja t'i falenderoja këtij njeriu këtu që ka bërë këtë këngë të mrekullueshme. Dhe unë personalisht dhe ky grupi im ka fat që këtë njeri e ka në grup që gjithë këto këngë hitet e grupit Elita 5 janë të tij. Ne kemi fat që e kemi atë njeri në grup. Dhe gjithashtu falënderit edhe produksionin që e ka bërë këtë videoklip të mrekullueshëm. Falënderit shumë. Falënderit Urime, uroj që të na duroni sa më shumë hite të tjera. Falënderit Elita 5. Pesë album shkon për Elita 5. Mu i ka një fundit. Çmim, t'ju them të drejtën, ishte një surprizë për neve, se prisnim që ta fitojmë këtë çmim. Siç e dini edhe vetë, në kohën e sotit është vështirë shumë që të bëhet album,
Po, pas shumë viteve, mund të them 10 vite, punë ne arritëm që ta nxjerrim në trek albumin e fundit, Mohikani fundit, dhe jemi shumë të lumtur dhe krenar. Si që dini edhe vetë, është vështirë me këtë stil që ne bëjmë, që të jesh mbi 30 vite në skenë shqiptare, po ja ne ja arritëm duke u falemënderuar të gjithë fansave tonë që janë të shumë që na përkrajnë dhe që vazhdojnë na përkrajnë dhe ky çmim u takon vetëm atyre, derisa i kemi ato, ne do të vazhdojmë që të punojmë dhe të kryejmë për ato. Faleminderit shumë. Unë ndjesha një faleminderim special për bashkëpunëtorët e albumit, një faleminderit Rita Pesë që pranuat kompozimet e mia, një faleminderim shkon për Avni Çailin, që një pjesë të mirë teksteve e ka shkruajtur te albumi. Një falënderim shkon për Fatmir Mujën për këngën e mrekullueshme Më Fal. Njëkohësisht shkon një falënderim për Vigan Sulejmani Djaloshri, që ka qenë pjesë e albumit tjetër, si dikush. Arsim Bunjaku, edhe shumë tjerët pjesëmarrës, Ilir Perani, produksionet që na përkrahën, Prominent Networking që na prezentonë në për internet. Këto janë të gjithë pjesëtarë të albumit, që faleminderit të gjithëve. Ju dua. Elita Pesë! Sakt. Elita Pesë! Faleminderit të gjithëve, faleminderit juve, faleminderit Ziko TV. Është një kënaqësi që ta fitosh këtë çmim në 10 vjetorin, domethënë në vitin jubilar. Faleminderit të gjithëve, faleminderit juve që jeni me ne. Faleminderit Sustain Entertainment për videon e mrekullueshëm që ke punuar me ne. Faleminderit tani, faleminderit gjithëve. Ju dua, faleminderit për përgjigje, faleminderit Ziko. Shihemi në zhurmë a show vitin e ardhshëm. Samir është me qenë në mesin e grupit më të mirë, gjithmonë e kam thënë që është grupi më i mirë, më i suksesshëm edhe me shumë pozitivitet që sjell te publiku. Normalisht që mundi të u shpërblye me çmimet e marra sonte, unë mendoj që ju është bërë me hile paksa se kanë marrë 3 çmime, është dashur edhe 2 për me u kompletu grupi. Gjithsesi, ai keni pritë të çmime, ai keni pritë, nëse është pyetja për publikun, ai ka pritë Elita Pesë, besoj që gjithë kanë më thonë po. Që them të drejtën, faleminderit për prezentimin e bukur që na e bëhat. Them drejtën, nuk e kemi pritë. Ndoshta një çmim e kemi pritë, po të them drejtën, çmimin e madh edhe 3 çmime nuk e kemi pritë. Ka qenë një surprizë për neve. Na vjen mirë, siç e thash edhe në skenë, se jemi fitues të edicionit jubilar 10 vjetorit të Ziko TV. Dhe kjo ka një rëndësi të madhe këto çmime për neve, të vazhdojmë, punojmë edhe të krijojmë edhe më të qepur për publikun tonë që na përkran në çdo hap. Liros? Gjithashtu jam i befasun me 3 çmimet. Sinqerisht, erdha për një çmim, si videoklip më i mirë, si në base për bisedave rreth kolegve, më kanë thënë drejta se këshu videoklip s'kam pa, në këtë mënyrë, dhe shpërblimi më i madh për mua ishte albumi më i mirë, që sinqerisht mbas 10 viteve punë e realizum një material që mendojmë se është okay. Një falënderim shumë të madh për Ziko TV që na përkrahën në çdo cep, në çdo hap të kohës. Ne ka përkrahur që në fillim. Një falënderim e kam patjetër së sa shpares për bashkëpunëtorët e materialit, të albumit.
bashkëtort për tekstet, ngadnimin që punoi dizajnin perfect materialit. Faleminderit për Sustain Entertainment që boni videoklip mrekullueshëm. Faleminderit Elite Space që i pëlqin këngët. Faleminderit Arifit që mundua në formën e vet të interpretoj emocionin tim. Faleminderit krejt atyre që na përkrahin gjatë gjithë kësaj periudhe, gjithë periudhe kohore. Qartë. Unë kisha dashur mi marrë një mendim e të gjithë se cilit për juve, sepse është me të vërtet kënaqësi kur merë jo një qmime, po tre qmime. Pa kënaqësia, normal se është shumë, shumë, shumë e madhe. Unë i faleminderoj vetëm kolegëve të mi këtu në grupë. Kemi punu me shumë ëndje albumin 10 vite me radhë, edhe takohesh gati çdo natë me këta, ta punosh albumin, çdo emocion ta ndjesh, është një kënaqësi e madhe. A këto vlerësime janë kënaqësia akoma më e madhe kur vjen nga publiku, nga formatet të tilla të edicioneve, është kënaqësi. Unë mendoj që është vlerësimi edhe më i madhe dhe më i miri është edhe ajo i publikut, ku domethënë gjenerata për herë, gjenerata më e re është çdo gjenerat ndëgjon Elitën 5, nuk është që është vetëm një gjenerat, është gjenerata e moshës mesme, moshës së re, adoleshentat, pleqt, gjithë. Domethënë jeni një grup që pëlqejeni nga të gjitha moshat. Është e vërtet. Edhe derisa publiku do të na përkrahë, edhe ne do të jemi në scenë. Falënderim shumë të madh Ziko TV, Elite Space edhe gjithë fansave të tund. Faleminderit. Ka mbetur dhe ëmbëlsira për fund. Kështu thonë se më falni se ju sistemova. Cilin trofe? Best album. Best album. Më të mirën ku këto e maj, trofen më të mirën. Është vërtet se best album është një çmim ndoshta më i madh prej këtyre që i kemi marrë, por unë do t'ja dedikoja kompozitorit ton të madh Virusit, i cili ai dha një kontribut jashtëzakonshëm, në kuptohet edhe mendimin ton, dhe jemi krenar që kemi arrit deri në këto suksese. Shpresojmë se sukseset nuk do të mungojnë edhe në të ardhmen. I falenderojmë Ziko TV-s për gjithë organizimin e madhështor. Unë uroj për çmimet edhe për çmimin e madh, suksese të më të tjeshme. Shumë faleminderit. Ju faleminderit edhe ju. Faleminderit. Mirë shumë. Çao.